Jam në shoqërinë e krenarisë kombëtare. Por për fat keq, jam edhe në një nga skenat e krimit 25 prillit. Ktu hileja e regjimit Ramadoshi fshehu koncesionin e Partisë Socialiste si kamuflazh nën siglën e PSD-s. Por si kurse e din, shkodranët dhe e gjithë Shqipëria nuk ka PSD. Ka një ndërmarje të përbashkët të Edi Ramës dhe të Tom Doshit për të fshehur nën siglën e kësaj ndërmarje të pa dëshiruarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka PSD, sepse ka tre kandidatë të dalë nga masakra zgjedhore e 25 prillit, që të tre drejtor të Partisë Socialiste. Nuk ka as PSD, as PS, por është regjimi Rama Doshi, që bleu me parate grabitura shqiptarve mjerimin që ju a ka shtruar në sofra çdo familje shkodrane dhe shqiptare.